Kjo qeveri ka bërë një reformë pensionesh në 2014, e cila bënë që po të shikoni sa është pensioni i atyre që dalin në pension pas 2014, bazuar tek kontributet, me shumë nga ju që keni dalë për para 2014, për të njëjtat vite pune, ata e kanë pensionin më të lartë. Pse? Sepse reforma u bë me thuajse çerek shekulli vones. E dyta që ka bërë kjo qeveri e Partisë Socialiste është që qysh në kryetherës në atë reform ka thënë dhe ka shkruar ne nuk mund lëm asnjë të moshuar në mosh pensioni pa pension. Edhe pse nuk figuron në asnjë lloj regjistri sigurime shoqërore dhe kryesisht është kategori e gjysheve që kanë qenë shtëpiake. Këtë e kanë shumë pak vende në Europë. Në atë Europën e zhvilluar atje ka njerëz mosh pensioni që s'kan pension fare. Se s'kan kontribute. Dhe i mbajnë fëmijët e tjerë e tjerë. Nuk kanë pension. Natyrisht që pensioni social që kemi ne është i vogël, nuk diskutohet. Por ama skema që ne kemi është mbulimi universal. Pra ne nuk lëm asnjë pa mbuluar. Tjetra, kini parasysh që duhet kujtuar se gjitha këto janë shumë të mëdha. E njëta gjë është për shëndetësinë, por nuk duhet zgjatem këtu. Sigurinë shëndetësore, shmangin sigurinë shëndetësore. Janë aty rreth 500 milionë të tjera, pra janë rreth 1 miliard euro në total afërsisht, që çdo vit buxheti i shtetit i nxjerr për pensionistët dhe për shëndetësinë, për të mbuluar gropën e madhe të viteve të kaluara pa reforma, të viteve të kaluara kur u morën, u shkatruan gjitha, u vuzjarit gjithave dhe dolën njerëzit në pension nga 40 vjeç dhe nuk kanë dhënë kontributet dhe s'ke si mbulon, të viteve të kaluara kur njerëzit ikën dhe tani kthehen këtu pensionist nga Greqia, mbasi kanë punuar atje 30 vjet, thonë po mirë mos kaq të pensionim mua, po më fal, po s'ke qenë këtu. Qenë atje. Dhe nuk ka kryqëzim në botë që nuk të ndohet nga ideja të rrisin pensionet, se këta janë vota. Mirë po, të bësh këtë, pa menduar është njësoj si t'i hapësh një grop tjetër Shqipërisë, më keq se ajo e piramidave. Dhe të gjithë këta që dëgjoni ju, të gjitha moshave që ju shfaqen, nga ata që ju i dini me dhëmbë dhëmballë, dhe nga ata që janë akoma me dhëmbë të qumshit, janë të gjithë produkte të politikës piramidave. Dinë bëjnë vetëm piramida. Ndërko, ju e dini shumë mirë, në vitin 2022, ne kemi dhënë 3 bonuse përveç pensionit. Nga ndikimi i luftës në Ukrajinë, etj. Etj. Kemi dhënë, po ashtu, plus dhe bonusin tradicional. Dhe ju e kujtohet shumë mirë se ju keni qënë dhe nuk, jo thjesht keni qënë këtu, si që janë shumë tjerë, po që e kanë kujtesën e shkurtër. Po ju keni qënë këtu dhe keni qënë si gjithmonë të vëmëndshëm. Ju është bërë koka daule, kur ju dori dikush dhe ju tha do ju japë lek të bleni një gjel në fund vitit. Kujtohet apo jo? Do ju japë lek të bleni një gjel deti. Se Shqipëria dha ka ndryshuar shumë dhe juve ju ka ardhë dira të hani një gjel. E kuptoni tani nga e kemi nisur ne. Ne kemi nisur nga kocka e kofshës të një gjysma gjeli në 2013.